Mirëmbrëma, mirë se jeni në emisionin Kendveshtrim këtu në radiolizionin Adrianet. Unë sot jam me Kreshnik Çollakun, antar kryesie në Partinë Demokratike si dhe drejtues I departamentit për politikën e jashtme. Zotë Çollaku, mirë se jeni në emisionin Kendveshtrim. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Do ta nisim pikërisht me deklaratat që ka bërë zoti Berisha, kanë shkaktuar shumë buj, domethënë në arenën mediatike, ju si I shihni ato? A janë kohën e durë në radhë parë apo duhet bësh më një herë apo u shpallën listat? Shiko, unë mendoj që në mënyrë pa evitueshme prononcimi I intervista që mund merret si një prononcim serioz I liderit historik të Partisë Demokratike, zotit Berisha, janë normalisht pritshme që do të kishin një efekt, që do të kishin një vëmendje. Nëse janë kohën e dur apo jo, sinqerisht nuk do të dija ta vlerësoja këtë gjë. Unë mendoj që janë mbritur në një moment të mirë, një moment nevojshëm. Dhe unë, për shkak edhe të pozicionit, për shkak edhe të historisë time në PD, dhe të vlerës që u japë, e mendoj që ishin kone përshtatshme, kone dur për të, si të thuash, për të ndërhyrë në formë këshilluse, dhe besoj me është një ndër njerëzit që këshilla e cilit është më gjithë pranuara në Partinë Demokratike, në autoritetin më të pranuar, më të gjithë pranuar, më të pa kontestuar në Partinë Demokratike. Dhe shpresoj që vërtet ato këshilla dhe si thua se ajo vënje në shina e një situate e cila duhet ta pranojmë është delikate në Partinë Demokratike dhe kritike, të shërbej për atë çfarë është madhorja dhe kryesorja, interesi I ringritjes dhe I rifuqizimit të Partisë Demokratike. Kështu që besoj ka qenë kohën e përshtatshme. Janë këshilla të vyera, në gjykimin tim ishte një, mbase më tej mund të ndalemi edhe ta komentojmë, por në tërësi unë e kam vlerësuar si një ndërhyrje racionale, ndërhyrje realiste dhe një platformë shumë e mirë, mbase më e mira për të shpëtuar, për të nxjerr Partinë Demokratike nga kjo gjendje kritike dhe delikate. Çfarë nuk shkon në Partinë Demokratike sot çollaku? Kuptojmë që duhet ta nxjerrim nga kjo gjendje kritike. Partia Demokratike doli nga një palë zgjedhje politike me rezultatin më të dobët, do thuaj edhe më të pamerituar, që ka marrë ndonjëherë në që nga historia e themelimit të saj. Ishte absolutisht një rezultat I hidhur, I rënd, I cili patjetër për të qenë realist, unë nuk kam qenë ndër njerëzit që besoja në mënyrë absolute se ne do të kishim një në situatën në Shqipëri, në situatën në rrethana politike në Shqipëri, jo për shkak se çfarë meritonte Partia Demokratike apo çfarë prezantonte Partia Demokratike, por me situatën gjendjen politike në Shqipëri, nuk mendoja që ne do të kishim një rezultat maksimal siç do të dëshironim, që të arrim të merrnim mandatin e mbi 71 për të drejtuar vendin. Situata politike ishte e tillë. Ju në fakt që se ndërpres ju jeni shprehur që në kohën që dolën listat e Partisë Demokratike që do flasim gjatë, domethënë pas zgjedhjeve. A doli parashikimi që bëhet, domethënë? Fatkeqësisht po. Fatkeqësisht po, po t'ju them, pra humbja është shumë e hidhur, shumë e thellë. Ne këtë radhë kemi marrë ndjeshëm më pak se që kemi marrë mandate për vendimin në vitin 97. Që duhet të thënë është viti më I egër, më I ashpër. Ngjan situata sot me 97-ën, duke përjashtuar formën, por thelbi është thuajse e njëjtë, mbas ndalemi më vonë ta sqaroj këtë. Por do të them gjendjen. Pra, sigurisht që është një gjendje e fortë krizën PD, është një gjendje e fortë depresioni. Demokratët ndjehen të zhgënjur, ndjehen të pashpërblyer në atë sakrificë katërvjeçare të opozitës mandatit të parë. Dhe kishte patjetër rrethana të faktori I kundërshtar, pra mafia, droga, krimi I organizuar. Ne kemi thënë çdo ditë të katër vjetëve se këtu po instalohet një sistem mafios politik, I cili blen mandate, I cili blen media, I cili po kap pushtetin. Por pavarësisht kësaj që të kthehemi në Partinë Demokratike, çfarë shkakton krizën? Pra Partia Demokratike nuk ka këtu do të bëja dallimin e 97-s me situatën sot. Në rast se 97-ën ne u rrëzuam me armë nga pushteti, u dhunuam, u masakruam.
Por ka një diferencë kryesore në çfarë sjell krizën brenda PD-s. Nuk e sjell humbja krizën brenda PD-s. Brenda PD-s krizën e sjell, siç e lexoj unë pak në opinionin tim, e sjell prishja në mënyrë të paprecedent e një sër rregullash, kodesh të brendshme funksionimit dhe respektit ndaj njëri tjetrit. Natën që janë shpallur listat e deputetëve të Partisë Demokratike, un kam bërë një status të tillë. Natën apo të nesërmen, duke gdhirë nata. Pikërisht atë ju referova. Diçka e rënd ka ndodhur në Partinë Demokratike sonte atë natë. Por neve pa kohë na ndanin, praktikisht ishin fushat, kështu që ishte totalisht jo racionale, totalisht ishte e dëmshme që të filloje të merreshe atë natë me çfarë ndodhi atë natë. Dhe patjetër ne u angazhuam në fushat me aq sa mundëm, me atë të thuashme me një lloj entuziazmi të thyr apo shpirti të thyr, po është e vërtet. Është e vërtet. Un kam bërë fushat në Tiranë të Partisë Demokratike. Këtë po ja them. Shiko, un isha një ndër njerëzit dhe po e them për të parë edhe ty, sepse dëgjoj shumë shpesh të historinë, ngelen lista, sfutën lista, më pa lista. Po ju them historinë time siç e kam përjetuar dhe siç e kam ndier un, pa u kujdesur fare si do të paraqyqoj secili, po kjo është e vërtetë ime. Un jam njëri, një ndër njerëzit që e konsideroj veten thellësisht prekur nga ajo çfarë ndodhi natën kur u shpallën listat. Isha antar i kryesisë së Partisë Demokratike. Jam ndër themeluesit e Partisë Demokratike, jam student dhjetori, patjetër me qendrimet e mia në PD, drejtues që nga kryetar seksioni, kryetar grup seksioni, kryetar mini dege, përfaqësuesi i PD-s në nivelet larta shtetërore, pra në ekuacionin që çdo njeri që investon në parti politike, mendon dhe pret se investimi i tij pra ka një ka disa shkallë, ka disa shkallë, isha absolutisht në çdo parametër dhe sot mund të sfidosh dukush thotë, çiko. Themelues, student vetori, kontribut, filluar karrierën nga baza, nga kryetar seksioni, ka qenë pozicioni im i parë në Partinë Demokratike, ku isha 24 vjeç, 25 vjeç. Edhe të gjitha me radhë. Por nuk ishte kandidat. Në rastin konkret, isha njëri që isha investuar 3 vjet thuajse në drejtim të degëve, disa degëve në veri të Shqipërisë, precisisht në degën e Partisë Demokratike Mat dhe në qarkun e Dibrës. Pata sukses në punën që realizova atje. Ju kujtohet që në zgjedhjet e fundit lokale Partia Demokratike fitoi vetëm 15 bashki. Dy nga të cilat fushatën e kam drejtuar unë, që është bashkia e Matit, Burrelit dhe ajo e Klosit. Dhe për të kujtuar se në bashkinë e Matit e kandidatuar stënde. Këto po ju thoja. Pra, me thënë të drejtën, çdo kush thotë doje lista, doje lista, pa thirrë, pretendoja, jo pretendoja, por ishte një e drejtë, pra një curi logjike normale, e njeriu që angazhohet në politikë, që ka produktin pozitiv, sepse është prof, sot dy bashki janë të drejtuara, pa tjetër u fitua nga çdo demokrat i degës Matit, por unë isha personi që kisha përgjegjësinë dhe krenarinë që i fitova, si kundër do kisha dhe përgjegjësinë po të humbja, pa tjetër. Pra çfarë ndodhi? Ndodhi që njerëzit pan këtë thyerje. Dhe kjo ishte patjetër ishte një thyerje. Ishte një thyerje e cila zhgënjeu personalisht isha në një gjendje shumë të vështirë të nesërme, sepse nga njerëzit të cilët e konsideronin fakt të mirëqen që shiko, kishte një ecuri politike, drejtoi grupin, drejtoi fushatën, drejtoi strukturat, normalisht do ishte edhe përvojësues, isha në niveli më i lartë politik. Pra normalisht isha unë në një krizë depresioni të brendshëm që ora çfarë nuk po kuptoja unë çfarë ndodhi. Dhe imagjinoni se sa ky zhgënjimi imi ishte e pamundur sado unë përpoqja në mënyrë ekstreme ta mbuloj, ta fshej, ta mos ta tregoj. Ishte e pamundur që kjo mungesë të paktën entuziazmi, unë isha e zhgënjur, por nuk isha njëri që komunikuar edhe bashkë me njerëz, nuk isha njëri që ekspozoja entuziazëm. Kjo është, unë e kuptoj këtë gjë. Dhe imagjinoni tek ata njerëz që li kishin punuar për 3 vjet me mua, strukturat e partisë, njerëz të investuar gjithashtu si unë dhe ata që ndjen një tronditë të tillë. Unë po e them për të parë këtu, zgjodha të bëj diçka. Dhe e kisha personalisht shumë të vështirë të shkoja në atë zonë të bëja sikur s'kishte ndodhur asgjë. Ata ishin njerëz që mua mjihnin, ata ishin njerëz që do më kishin lexuar çdo mimik të fytyrës. Dhe meraku im ishte që duke shkuar atje do i vëja në një krizë më të madhe. Do i vija në një thyerje, një zhgënjim të madh. Dhe kërkova dhe zgjodha të bëj fushat në Tiranë. Dhe kam bërë fushat në Tiranë, në njësinë 2 në Tiranë. Kur dhe për fat mirë apo të keq në këtë rast, unë isha arritur, aty kisha karrierë politike që fëmijë,
që i rije, edhe njerëzit më njihnin, edhe po të them ku kondot kriza. Nuk e harroj ditën e parë Blerim kur kam shkuar të prezantuar kandidatin e listës PD, zotin Dashom Ishej, bashkë me një koleg tim në antar kryesisë. Dita e parë që vetëm ta prezantonin. Dhe i kam thënë atij kolegut tim, dhe po e them, zotit Jamar Burmaltezi, rast, domthonë ishim të dy që drejtonim apo angazhuam atë, domthonë. Dhe mbasi kemi bër takimin, i kam thënë që Abi ne mua më duket se ne po bëjmë më shumë dëm në mënyrë pasive, sepse dallova diçka Blerim. Shikoja njerëzit që unë me të cilësh bër betejë në të shtatën me radhë, që më shikonin syt. Më shikonin në sy, nuk më dëgjonin çfarë flisja. Patjetër vajtën prezantuam zotin Shej, më dhan mbështetje, filluan flisnin për fushatën. Lezonin mimikën. Por njerëzit mimikën më shikonin syt dhe çdo gjë un mund ta aktroja, por atë thyrjen që në sy transmetoi aty njerëz një 20 vjeç, që 15 vjeç, ishte e vështirë ti gënjeja me syt. Dhe un besoj që ky lloj kjo thyrje çfarë ndodhi? Nuk është çështja se ti nuk more, sepse politika është e tillë. Një betejë fiton, një mbase e dështon. Por çfarë un mendoj që ishte dëm i madh, ishte se u thye një kod i brendshëm. Një kod i brendshëm. Njerëzit investojnë punën, mundin, karrierën, energjitë, dikush financa, dikush jetën. Por dihet që ky investim njihet, ruhet dhe shërben për të ecur përpara. Por ky kod, për atë kodin e brendshëm të kod rregullash, po eksakt, kur ky kod rregullash thyet dhe po kthehem prapë te çfarë ndodhi gjëja më e rëndë që ndodhi. Dhe unë këtë e kam thënë, ja kam thënë përballë, e kam konsumuar për të këtë bisedë. Edhe me zotin Bashë, patjetër. Patjetër, e kam konsumuar këtë bisedë me zotin Bashë. Kam marrë përgjigjet e mia, ai ka dëgjuar qendrimin tim. Po do thoya që në esenc kjo gjë ndodhi në PD. U thye ky kod besimit të njëri tjetrit. Dhe në momentin që ti thyen besimin, është sigurt të çarmatosësh ushtarët në një betejë. Një betejë do të ishte e tmerrshme. Një betejë që do të ishte e vërtet që u blen, u masakruan votat e demokratëve. U blen, më thonin, kisha informacion të plotë çfarë ndodhte në Dibër. Banda në mat, në Dibër, në veri që blenin votat. Por çfarë ndodhi? Ishin të njëjtat banda që para 2 vjetësh në zgjedhjet lokale në mat tentuan të na i blenin zgjedhjet. Dhe çfarë ndodhi? Nuk është se ishin e njëjta. Ishin po të njëjtat banda. Por ndodhi që njerëzit ishin të motivuar, kishin besimin dhe njëri tjetri. Dhe vajtën sakrifikuan dhe përplasit fizike dhe mbrojtën votat. Por kur ty të thyet ky kod i besimit, i desje, shiko, jemi një skuadër, jemi njerëzit që ja dim njëri tjetrit të mirën edhe mbështesim njëri tjetrin. Kur ti çon njerëz shumë të mirë mbas atij, po njerëz që nuk kanë asnjë njohje me strukturën, që nuk kanë asnjë kontribut përveç se minimalit me strukturën, me historitë e këtyre njerëzve që nuk din kush u mundua, kush luftoi, kush u përplas, kush sakrifikoi, kalon në diçka formale. Kalon në diçka krejt formale. Dhe me këtë thyerje kodit brendshëm që ndodhi, me mënyrën se si u hartuan dhe u paraqitën ato lista, u azgjesuan gardianët e mbrojtjes votës të Partisë Demokratike, strukturat e Partisë Demokratike, militantët. Dhe këtu po kthehem prapë tek vërejtja që bëri në intervistën e tij zoti Berisha. Është absolutisht përcaktimi më i saktë. Partisë Demokratike ju paralizuan militanca, demokratët, ata ju ishin gardianët e votave. Do të blieshin votat, por absolutisht, kur ti ke ata mbroqet e të votave të motivuar, qëfar të bënë a i motivim? Shpirti, besimi, njeriu që ke në kra, njeriu që ke pas teje, ajo të bënë të shkosh për plasesh me njerëzit, ajo për bënë të shkosh të rezikosh edhe integritetin fizik, o mas edhe jetën, për të mbrojtur një drejt një votë. Pra kë kod u thyë, dhe unë besoj që thyre e këti kodit brendshëm, pavarësisht që u përpoqën kush më shumë e kush më pak, ka patur dhe histori tjera, edhe më të shëmtuara se kaq. Njerëz që këtë inat nuk e kanë përmbajtur, por kanë shkuar e kanë derdhur dhe e kanë transmetuar tek demokratët, dhe këtu është bërë dëm, dhe kjo është e papërgjeshme, edhe pse nuk vënë në diskutim motivet apo prekjen apo fyerjen, por ishte e pafalshme. Ju përmendët rastin tjetër që keni evituar se të zonë. Unë kam evituar pikërisht sepse sinqerisht, domthon kisha frikë se do më lexonin syt. Dhe unë nuk mund gënjeja, unë isha i trishtuar, unë isha i thyer, sepse kisha zgënjur nga një gjë që ishte e natyrshme që të e kisha investuar, mbrojtur me sukses dhe prisja një proces normal në këtë ecuri. Dhe mendoj kjo ka qenë dobësia e parë. Prandaj ndodhi një gjë e rëndë, u thye një kod i brendshëm. Dhe këtë për fatin e mirë e ka e deklaroi patjetër zoti Berisha se njohës në qelizë i Partisë Demokratike, por gjëja më e mirë e cila më kërkuat për kryetarin Bashë. Unë e kam konsumuar një round, të themi, i sepse ishte pamundur që të mos
mas edhe ti, po edhe unë personalisht doja ta shkakoj atë gjë. Përpara se të shpasë listat, kemi patur kontakte me të domethënë komunikim me zotin Basha. Patjetër kam, pra, jo gjatë fushatës, mbas fushatës, s'po them pjesë të tjera sepse sigurisht aty ka edhe një anë personale të komunikimit ton, por në thelb mua zoti Basha më është dukur dhe e kam besuar në këtë parim. Sepse ka shumë rësi argumente që ju ka dhënë domethënë në këtë rast. I lënduar gjithashtu për këtë që ndodhi. Zoti Basha kuptoi, unë nuk e di nëse e ka ditur në momentin që ka marrë atë vendim për në tërsin për mënyrën e listës. Pra e them, nuk ishte çështja e emrave në listë. Emrat në listë sigurisht mund të ishin disa, mund të ishin disa të tjerë. Ku thye kodi? Kodi u thye se kjo listë duhet kalonte, të konsultohej në forumet e partisë. Kryesinë e partisë, në Këshillin Kombëtar të partisë. Po paktën kryesinë, ishte një precedent që kur nuk ishte shkelur. Dhe këtu nuk ishte problemi i parë, nuk ishte pse nuk je në listë. Do të mësoj një lloj revolte e arsyeshme në kryesinë e Partisë Demokratike ishte jo, e dikush edhe meritonte. Dikush më pas e kishte edhe pretendim të tepruar, ë. Ti themi gjëra realisht. Por mbi këtë qëndronte një fakt i rëndë, kjo ishte gjë e rëndë, që këto njerëz, që ishin bashkëpunëtor, bashkëluftar dhe kishin detyrim statutor që të konsultoheshin, këto njerëz nuk u konsultuan. Dhe kjo ishte thyerja e rëndë. Dhe për fat të mirë, dhe kjo është një lajm, dhe duhet shohim në realiste. Unë dëgjova edhe mbrëm zotin Basha, i cili e pranoi këtë defekt. E pranoi këtë defekt të rëndë që ndodhi në atë proces. Dhe ky proces unë besoj që paralizoi frymën, paralizoi theu, demoralizoi strukturën, demoralizoi militantët, kontributuesit. Sepse shiko, thoshte njeriu kur ti ke qenë atje punuar, sakrifikuar, ndihesh sot pa fjalë, çfarë do bëj unë militanti që erdha punova, ndoqja, besova që kjo punë shkon në zinxhir? Çfarë më pret mua atë? Kush do ma njohë punën? Kush do ma njohë kontributin? Përgjithsisht kandidatët, nuk po diskutoj cilësitë, megjithëse aty mund të kem vërejtjet e mia. Por kandidatët shkonin në zona të pa prekura, pa njohura, dikush nuk ishte as antar i partisë, nuk njihte as njerëz. Si mund, sado djali mirë apo grua mirë mund të ishte, si mund motivosh ti militantin e fortë që të shkojë të mbrojë votën? Kur ti herë parë që e takon e një, kur ti as mase nuk e di as emrin, nuk e di as çfarë ka bërë një vit më parë, dy vjet më parë, tre vjet më parë. Pra kjo e solli një lloj paralize, një lloj rëndese të aktivitetit të strukturave të militancës partizane. Po mjafton vetëm një merë kupa nga zoti Basha për të justifikuar gjithë. Unë mendoj që jo, dëgjoni, nuk është e lehtë ajo që zoti Basha tha mbrëm. Nuk është e lehtë, ajo është një gjë me peshë shumë të madhe. Sa i sinqertë ju duhet zoti Çollaku Basha? Unë dëgjoj, unë edhe gjatë fushatës së brendshme partinë zoti Basha i kam thënë në mënyrë publike, i kam lëshuar këtë mesazh dhe këtë mesazh më falin tani që po e them edhe se ti e kam thënë edhe përballë. Unë jam i gatshëm. Unë kam qenë një njerëz që kam mbështetur hapur zotin Basha, që në ditën e dytë që zgjedhur kryetari i Partisë Demokratike. E kam njohur edhe në pozicione të tjera, pasi ishte kryetari i partisë, dhe si ministri i jashtëm, kemi punuar në diplomaci, por edhe në gjatë kopit e momente të tjera. Por atë ditë kam thënë këtë mesazh dhe e kam bërë dhe publike këtë mesazh. E kam thënë edhe në një sallë konferencë, në një sinë dy kur erdhi. Kam thënë, shiko, është shumë kollaj që një parti të drejtohet. I kam treguar një histori nga historia e lashtë. Një ndër përplasjet e mëdha të ndërmjet luftëve më të mëdha të njerëzimit janë ato, është ajo e Aleksandrit kundra Dariusit Persis. Ushtria e Dariusit Persis ishte 4-5 fish ushtrisë Aleksandrit. Dhe generalet i thonin Aleksandrit që çfarë bën ne do ta humbim të betejë. Jo, thosh Aleksandri do ta fitoj betejën. Dhe ndodh që Aleksandri fiton betejën. Kur fiton betejën bashkë me generalet e vet në çadër, generalet i thonë Aleksandrit, thonë si e bëre, si e dije që do fitoj betejën. Dhe Aleksandri e pulur të sinin një ushtar të vetin, atë më thjeshtin, dhe një skllav, një rob nga ushtria e Dariusit. Dhe pyeti robin, i tha, çfarë ishe, pse luftove dhe çfarë je? Dhe robi i Dariusit ju përgjigj. Isha skllav, luftova për mbretin tim, tani jam robi yt. Pyeti ushtarin e vet Aleksandër. I tha, çfarë ishe, pse luftove, çfarë je? Ushtari vetë përgjigj. Isha njëri i lirë, luftova për shtëpin time me ty, tani jam zot i shtëpisë time. Ja tha Aleksandri, çfarë bën diferencën?
Më mirë të jesh prije si një ushtrie njerëzish të lirë, se sa mbret I një ushtrie sklevrish. Dhe mesajë që unë I kam thënë Zotit Bashkë dhe personalisht, por dhe në mënyrë publike, që në kjo, shiko, zgjidh të drejtosh një parti njerëzish të lirë, dhe do të jemë ushtar yt. Ama zgjidh të prodhosh një parti njerëzish jo të lirë, s'po them sklevrish, do të jemë ushtar I parë, do të luftoj kundra kësaj fuqie. Dhe unë mendoj që Zoti Basha ka kuptuar, e ka kuptuar atakoni dhe listën e Zotit Basha. E ka kuptuar, patjetër, jo patjetër, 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 patjetër. Ai ka qenë një pavarësisht Zoti Basha mori përgjegjësinë, këtë gjë e ka ndarë edhe në mënyrë personale që ajo është përgjegjësia ime, e pranon, patjetër që mund të kishte momente më emra më mirë diku apo atje, por në ato rrethan u ndodha që pra nuk ka qenë një qëllim një vlerësimi imi, ka thënë mua ma ka thënë personalisht që I para menduar. Nuk kam menduar se kam bërë më të mirë. Kam gabuar. Çfarë kriterësh mund të kenë ndjerë Zoti Basha për këtë? Këtë nuk e di. Këtë sinqerisht nuk e di, edhe as nuk mund t'ja kërkoja në mënyrë personale apo as në mënyrë publike. Sigurisht ai ka vlerësuar se ka bërë më të mirë. Ka pranuar që ka gabuar, ka pranuar edhe publikisht, edhe publikisht. Pasojat, do të thonë që në votimin e Zotit Rrushit, pasojat janë pati dy pasojat janë këto, cilësia mase të gjitha më radh. Por që shikoni, një njeriu që të thotë që pranoi që ka qenë gabim, më duket e pandershme, më duket edhe jo burrore, ti të thuaj çdo ditë shikoj bëre gabim, bëre gabim, bëre gabim. Zoti Basha gjatë fushatës ti brenda partisë me selamin, por dhe raport me tjerët, e ka disa herë përmendur këtë histori në mënyrë publike. Unë e kam arritur në konferencën e Degës 2 për shkak ku dolim në mënyrë publike para 300 militantëve. Mbra gabim. Pranoi, ka pranuar këtë gabim. Këtë mënyrë të zgjedhurit për zgjedhurit listës përgjegjësie ti për gabim. Tani një njeriu që thotë, "Më fal, e bëra gabim, pavarësisht thotë më fal apo jo." Pranon gabimin, nuk ka edhe burrore, ti ja kujtohesh çdo ditë, shikoj, ti bëre gabim, ti e bëre gabim, ti e bëre. Dakor, gabimin tras do t'i japë vlerë. E bëri pra gabim. Nuk e dha dorëheqjen. Shiko, nuk e dha dorëheqjen, mund ta kishte dhënë dorëheqjen. Edhe aty kemi patur një moment që un kam qenë kritik me Zotin Basha, por I diferencuar nga mënyra e sjelljes që bën disa kolegë të mi, ju kujtohet peticioni që mund ta kishte dhënë dorëheqjen, nuk ishte ndonjë gjë të madhe. Por dhe fakti që nuk dha dorëheqjen fund fundit, ai u nënshtrua një lloj vëbesimi të antarësisë së partisë. Unë mendoj që çështja e dorëheqjes apo jo është çështje e personale njeriu, emocionesh njeriu, momenti psikologjik ku ndodhesh. Unë do ta kisha dhënë dorëheqjen në rast se jo, përderisa pranon një fajin. Jo, t'ju them elementin. Unë do ta kisha dhënë dorëheqjen në vend ti. Në rast se kolegët e mi, bashkëpunëtorët e mi, një orë para se unë do dilja në kovend shtypi, nuk do të kishin paraqitur në mënyrë të posaçme dy peticione me një terminologji fyese dhe gati linçuese. Unë mendoj që në rast se ato dy peticione nuk do të ishin paraqitur një orë para se dilte Zoti Basha deklaronte, mbase Lulzim Basha do të kishte dhënë dorëheqje. Por dhe unë po të isha në vend Lulzim Bashës, ku kolegë bashkëpunëtorë të mi të kishin lobuar për të mbledhur firmat për një peticion, dhe këtë ta kolaudonin, ta paraqisnin në mënyrë publike, një orë para se unë dilte për herë të parë në mënyrë publike, asu nuk do të kishte dhënë dorëheqje. Sepse nuk mund pranonte dhe nuk ishte luksin kryetari Partisë Demokratike edhe në atë humbje të linçohej dhe të depersonalizohej në mënyrë publike si të shndodhi. Prandaj unë mendoj që kolegët e mi që paraqiten atë peticion në atë moment, patjetër aty kishte argumente të arsyeshëm, motive të arsyeshme, por jo thash organizimi peticionit dhe linçimi personal I Luzim Bashës në rast. Kritikat merituara, por linçimi personal një orë përpara se të deklaroj publikisht para partisë, për herë të parë mbas shumë zgjedhjeve, sinqerisht dhe unë nuk do të dija çfarë zgjedhje do bëja, po të isha në vendin e Luzim Bashës. Kështu që e mirë kuptoj këtë reagim emotiv. Pavarësisht kësaj, unë jam njeriu që kam dëshirën t'i besoj atyre që më thuajnë përballë. Sigurisht dikush mund të gënjej një herë, dy herë, është fajyt pastaj. Por unë kam besimin dhe dëshirën që ta besojnë atë çfarë mesazhi dha. Pra ka pranuar gabimin, atë gabim, ka premtuar nuk do të ndodhë më dhe nuk mund të ndodhë më ajo që ndodhi. Ka treguar gatishmëri që të bëhet një debat kritik transparent brenda partisë, sigurisht jo për të ushqyer regjit propagandistike të qeverisë, pra duke bërë
duke bërë një çorp që e han mediat para se ta han demokratët, do ta han demokratët këtë gjë që kemi gatuar me të gjithëve, sepse të gjithë kemi përgjegjësi ajo që ndodhi. Mbas edhe se nuk kemi folur kur duhej, mbas edhe nuk kemi dëgjuar kur duhej, por sigurisht përgjegjësia jona në shkallë të ndarë. Sigurisht do të bashkë më të madhe dhe gjithë tjerat e mbajnë nga një peshë në një gurun kuriz. Askush nuk është shenjë në këtë histori. Prandaj them që ai e para ka pranuar si gabim. E dyta ka premtuar që do të krijojë kushtet që ky debat të zhvillohet, që të shohim çfarë ndodhi dhe mbi të gjitha më e rëndësishmja të marrë masa të sanksionuara në rregullat e lojës brenda partisë, statutin e partisë, rregullorët e partisë, që kjo të mos ndodhë më. Që po ta bëjmë nga pikpamja statutore, mendoj unë defekti më i madh ishte se unë anashkalua u shkel statuti i Partisë Demokratike. Pra, dhe krahas rregullave pasqyrore, ky shembull na tregoi, edhe rregullat e shkruara. Ky shembull na tregoi se unë jam i bindur që Zoti Basha mund ta ketë shkelur me qëllimin e mirë, në të mirë partisë. Por kjo histori na tregoi se edhe kur shkelet me idenë për të bërë mirë partisë, shkelja në mënyrë absolute është aksiom, shkelja e rregullave të lojës, e statutit është gjithmonë dëm i partisë. Edhe pse kur ai bëhet për qëllime të mira. Pra, respektimi i rregullave i statutit është për herë duhet të jetë dhe ky është një mësim i madh që kemi marrë, që nga Zoti Basha dhe çdo demokrati fundit i seksionit fundit nuk shkelet rregulli i statutit i partisë, as kur ti vendos se bën diçka të mirë, diçka që i duhet partisë, po rregullat pengojnë. Jo, më mirë mos e bëj atë të mirë maksimale që ti mendon, por respekto statutin, sepse në fund fundit respektimi i statutit është e mira e përbashkët dhe nuk lejon të paktën që të biesh siç ndodhi që ram. Që unë besoj këtu e shoh thelbin e asaj që ndodhi brenda partisë. Unë nuk justifikoj këtë që ndodhi pra unë nuk kam nistoj mafjen e organizuar në një qeveri, në një parti që bleu votat. Por kësaj mafje, këtë mafje nuk kanë demokratët në dorë ta shuajnë apo ta fshin me telekomandë. Demokratët kishin në dorë dhe e kanë në dorë strukturat të mbroheshin nga kjo mafje. Gardianët, ne duke bërë këtë shkelje të statutit, këtë shkelje të kodeve të besimit, të mirë besim në njëri tjetrit, çarmatosëm guardianët, guardianët e votave, strukturat tona, militantët, njerëzit që kishin kontribuar, sepse u ndjen si të mpirë në rastin më të mirë, si të tradhtuar në rastin e dytë, si të me një stërkëmsh në këmbë në rastin e tretë, vetëm kjo s'mund të ndodhte. Nuk mund të ndodhte një orë apo 24 orë pasi fillonte betejë. Dhe ky është, unë mendoj, gabimi kryesor dhe që ne na kushtoi të humbjen në këtë dimension. Por kjo është historia, siç e shoh unë të paktën. Patjetër ne kjo histori vazhdon. Brenda Partisë Demokratike vazhdon një situatë delikate, kritike. Si ishte klima në mbledhjen e fundit të kryesisë së Partisë Demokratike? Mbledhja e fundit e kryesisë së Partisë Demokratike ka qenë momenti kur momenti që u sanksionua data e zgjedhjeve në parti. Pra në atë momenti nuk është mbledhur më kryesia e partisë. Ajo mbledhje kryesie ishte domosdoshme dhe si thua ja zbardhi faqen procesit. U eliminua edhe kandidatura e Zotit Patosit. Jo, nuk u eliminua kandidatura e Zotit Patosit, nuk është paraqitur kandidatura e Zotit Patosit. Domthonë, të mos spekulojmë me faktin. Zoti Patosi refuzoi që të paraqitej kandidaturën. Dhe kryesia miratoi dy kandidaturat krasimisht me 3-4 të tjera, të cilat Zoti Patosi është shprehur ndryshe, domethënë. Jo, kjo nuk është vërtet, jam i gatshëm ballafaqohem me Zotin Patosi. Zoti Patosi nuk ose të paktën u deklarua që nuk ka paraqitur kandidaturë. Dhe nuk është, ishte në mënyrë absolute që dhe ja çdo lloj mendje në rast se do të ishte aplikimi apo regjistrimi Zotit Patosi zyrtarisht kandidat, askush nuk shkon në mendje që mund të skualifikojë. Zoti Patosi, me sa informacion kam unë po publik, sepse se kam të ndarë me të, refuzoi të paraqesë kandidaturën duke vënë disa parakushte, të cilat një pjesë e tyre ishin shumë të arsyeshme. Një pjesë tjetër kishte një moment të cilin edhe këtu po sqaroj pozicionin tim. U paraqit nga një grup miqsh të mi, kolegësh të mi në kryesinë e Partisë Demokratike. Dhe pretendimi ishte që data e zgjedhjeve, e cila sipas një interpretimi që u bë, unë nuk kam qenë krejt dakord shumë, por ky ishte një interpretim që bënte sens. Data 22 ishte detyrim përcaktuar në statutin, sepse skadonte dhe nuk ishte hapësirë datë, çështje date. Zoti Patosi dha pretendimin që të shtyhet data. Dhe ky pretendim u materializua nga një grup kolegësh tan, të cilët paraqitën një mocion për shtyrjen e datës. Tani, cili ka qenë vendimi që unë mbajta në mbledhje kryesie? Unë kam qenë dhe vota abstenuese. Gjishtë dhe vota abstenuese, sepse e para, tek
Mocioni që paraqiten kolekte mbi gjëja shumë elemente të arsyeshme, pretendime të arsyeshme, garancia e votës, transparenca, të drejta të gjitha. Kto ishin shumë ishte mëkat që këto gjëra të mos pranoheshin. Por unë nuk isha dakord që data të shtyhej nga pretendimi I një kandidati, sepse në momentin që zoti Patosi e deklaroi këtë gjë, përpara se kolekte mbi ta paraqisnin në kryesinë e Partisë Demokratike, ishte se të jepi një lloj avantazhi a priori një kandidati kundër një tjetri. Pretendimi për shtyrjen e datës mund të bënte një logjik vetëm për personazhe të panjohura. Pra, një dikush që s'ia njeh emrin apo personazhin, thoya, "Shikoj, kam nevojë për 3 muaj, 6 muaj fushat." Por njerëz publik si zoti Patosi, që I njihnin strukturat, njihte publiku, si Selami apo Zibasha, mund të kishin pranuar, po të kishin kushtet, pra duhet garantonin kushtet, por data ishte gjëja më e parëndësishme, pra mund të ishin votuar atë nesërme, sepse historitë ja njihnin, data, njerëzit njihëshin, struktura e njihte, nuk kishin nevojë për kohën, publicitetin për të shpalosur platformat e tyre. Por patjetër, zoti Patosi pretendonte edhe kushte, të cilat ishin absolutisht të ju keni abstenuar, mos gabojmë. Unë kam abstenuar dhe besoj që ka qenë grupi I madh I njerëzve që kanë abstenuar. Kam abstenuar për të si ju thash, sepse isha dakord në një pjesë të madhe të pretendimeve të mocionit, pra garancia ngar, kushtet, transparenca, e drejta njohjes së materialeve, gjithë më radh, por nuk isha dakord te data, sepse mendoi dhe dyshova, dhe mendoi se data, pretendimi për datën u përdor si një truk për të krijuar avantazh apo dizavantazh në favor të njërit apo tjetrit, e cila nuk do të ishte fair. Qoftë favor zotit Patosi, qoftë favor zotit Basha. Dhe prandaj nuk kam pranuar që ta votoj pro mocionin, po sikundër nuk kisha edhe më aq motive për të votuar kundër mocionit. Të zgjodha votën abstenuese. Vota e cila u duk se nuk ishte vetëm ime, ishte grupit më të madh, e bllokut më të madh në kryesinë e Partisë Demokratike, e cila si thua është përcaktoi edhe ose garantoi një lloj ekuilibri në mbledhjen e Partisë Demokratike. Pra, unë mendoj që ka ende shtrat për të shkuar drejt kompromiseve në Partinë Demokratike. Pavarësisht se në ato momente situata u nda në atë formë, 14-11 dhe ishin gati rreth 20 abstenime. Por motivi im personalisht ka qenë kjo, ndaja shumë nga pretendimet për garancitë në garë, por nuk ndaja dhe po e them para hapur. E pash e lexova si një truk për të krijuar avantazh, ka shi një kandidat apo dizavantazh në kundër të tjetrit. Dhe kjo nuk ishte fair, nuk ishte ndershme, prandaj unë abstenova atë moment. Ndalemi tek rrjedhja e votave në votimin e zotit Ruçi. Patën dy vota të Partisë Demokratike që votuan për të. Flitet rreth dy vota. Sërish ndoshta një gabim I Bashës që I mbajti flitet rreth dy vota në seancë, domethënë deputetët. Unë sikur e ndoqja se ç'mund ta kuptoni ndoqja nga media, kam bërë një prononcim në rrjetin tim është duhet të jetë dolën nëpër media tekstualisht kudo që jeni. Pra ju dy ushtarë të Gramozit në opozitë. Kudo që jeni, kushdo që jeni, nuk më përfaqësoni më. Dhe këta 2-3 apo nuk e di sa mund të jenë njerëz të cilët në momentin e parë, shesin të rathojnë votën drejt kundështarit, kushdo që të jenë këta njerëz, mua personalisht nuk më përfaqësojnë më dhe nuk njoh më si përfaqësues deputet të Partisë Demokratike, kushdo qofshin. Përderisa u aludua njerëz që ishin kryetarët e grupit e partive aleate. Jo, unë nuk e di, nuk do të bëja aludime. Nuk e di, nuk mund ta them. Dhe këtë po ju thoja. Ndodhemi në një situatë për fatin e mirë, pati një qëndrim zyrtar. Ai zyrtari grupit parlamentar I PD-s ku e dënoi këtë akt dhe përgjithsisht ky që qëndrimi që unë pata reagimin e parë. Pra kushdo këta njerëz të jenë, nuk do të jenë pjesë e Partisë Demokratike. Por derisa këta njerëz, këta dy individ apo tre apo mund të ketë më shumë, do të thonë? Po nuk e di. Kushdo të jetë, pra nuk ka rëndësi numri. Derisa këta nuk do të gjenden kush janë, një hije jo e lehtë skepticizmi qëndron mbi shumë një pjesë më të madhe të përfaqësuesve të këtij grupi. Dhe do të vazhdoj të krijoj një problem ndërmjet besimit të partisë, demokratëve, militantëve, dhe përvejtësuzve të tyre në parlament. Sepse sigurisht, ishte jashtëzakonisht I mirë qëndrimi që u dënua akti, që u premtua që nuk do të jenë pjesë e Partisë Demokratike më, këta njerëz, por duhet gjetur se kush këta njerëz janë. Sigurisht nuk është e lehtë, sigurisht nuk është absolutisht e lehtë,
por është përgjegjësi e njerëz e drejtuesve të grupit parlamentar që të identifikohen kush janë këta njerëz dhe të marrin ndëshkimin e merituar. Pra ti jeni jashtë çdo lloj strukture të progresimit të Partisë Demokratike. A mund ta kishte vetuar zoti Basha këtë gjë? Në të kundër larguar nga parlamenti? Jo, mendoj që jo. Kam parë spekulime të tilla. Shikoj, zonja Kryemadhi, Delësia u largua nga parlamenti sepse natyrshëm kishte frikën dhe shkonte mendja se thuaj se gjysma apo më shumë se gjysma grupit parlamentar Delësisë mund t'ia kishin dhënë votën zotit Ruçi. Pse? E para kanë qenë shumë afër në qeverisje së bashkë, sapo dalin. Historitë kanë ende të lidhura. E dyta kanë qenë pjesë e njëjtës parti. Mos ta harroj. Janë pjesë e njëjtës parti dhe komandanti vërtet i asaj partie ka qenë Gramoz Ruçi. Vetëm mos themin dhe historia tjera që Gramozi mund të ketë në një lloj njohje, ju di gjëra, historia disa mbase. Kështu që paragjykimi dhe parashikueshmëria se patjetër mbase një pjesë nga LSI-a mund të kishin derdhur votën te Gramoz Ruçi, ishte realiste dhe ishte parashikueshme apo një realitet objektiv. Dhe unë mendoj që zonja Kryemadhi, LSI-a bëri një veprim taktikisht shumë zgjuar që e mbajti jashtë grupin dhe këtë duhet përshëndetur. Por ishte e pamendueshme për Partinë Demokratike, e pa imagjinueshme edhe në ëndrrën më të keqe, në ëndrrën më të keqe, sa ishte pa parashikueshme që individ brenda Partisë Demokratike, të partisë të opozitës, të derdhin votën te Gramoz Ruçi, sepse derdhe votën te Gramoz Ruçi sikur ti jepshe votën e Tiranës, qeverisëm. A bilesa më rënd mund të ishte me te raport me Gramozin. Kështu që unë mendoj që masa preventive e mbajtjes jashtë grupit, dakord, sot mbas betejë dalin generalet, por në atë moment unë e kuptoj që do të ishte pa imagjinueshme, të pa parashikueshme që të mund të ndodhte një gjë e tillë. Kështu që mendoj kanë qenë të paprgatitur. Patjetër se më pyetët për përgjegjësinë e zotit Basha. Patjetër është zoti Basha përgjegjës, ja thash, ne kam thënë publikisht, është e konsideroj përgjegjës për përbërësit asaj liste, siç ai ka deklaruar dhe vetë. Dhe patjetër që brenda asaj liste ekzistojnë 2 apo 3 tradhtar, që janë tradhtar, është përgjegjësi e Bashës. Por absolutisht vota atyre 2-3 njerëzve viktimë kryesore ka patur Lulzim Bashën. Sepse Lulzim Basha me atë votë mori goditjen, një goditje jashtëzakonisht e rëndë publike, por dhe brenda partisë. Kështu që patjetër përgjegjësia është e tij, por patjetër ai sulm synonte të goditë Bashën dhe goditi Bashën. I dha patjetër një shqetësim jo të vogël, edhe në raport me performancën e tij publike, si lideri i opozitës, i cili i rrodhën në momentin e parë, nuk arriti ta kontrolloj kredit grupin, apo kishte brenda njerëz se si kishte kontrolluar më parë, pra nuk kishte vënë filtra. Mos harrojmë që pati shkumbime duarshme me zotin Rama dhe zotin Ruçi. Shikoni, ato janë spekulime, stereotipe, më fal, do të them provinciale, sikur që do të japi dorën kur të vjen tjetrit dorën, domethënë edhe në duel kur vritesh me shpata, mundesh me shpata, përshëndetet. Pak si komentua domethënë, ja shumë portale. Shikoj, ato janë spekulime dhe ajo është një kulturë, ju lutem, është kulturë absolutisht banale, primitive që ne duhet ta refuzojmë. Është normale t'ia përdorim kur kundërshtarët jep dorën. Është krejt normale. Sepse dhe në duel ju thash, përshëndeten dhe pastaj e vriten me njëri tjetrin. Por ka një lloj kavalerizmi, ka një lloj minimumi etik kjo histori. Zoti Basha ka përgjegjësinë, të njëjtën përgjegjësi, pse brenda asaj liste ka 2-3 tradhtar. Por absolutisht është fakt se viktima kryesore e atij sulmi, do të më thonë se terrorist kamikaz brenda partisë, ishte pikërisht Zoti Basha. Sepse dobësimi i Bashës, kompleks, përpjekja për ta kompleksuar në betejën e tij opozitare, si që shikoj njëri një lider opozite që nuk kontrollon dot as të vetët, unë besoj që është investimi më inteligjent i kryeministrit Rama. Dhe po të shikoni gjithë median qeveritare pastaj e propagandoi, e mbajti debatin aty. Në çështje kryesore u bë Basha dhe tradhtarët e Bashës, se sa Gramoz Ruçi, ministri i fundit i sigurimit të shtetit që drejton tempullin e demokracisë. Pra ngjarja e rëndë u mbulua me këtë ngjarje të fokusuar. Dhe mendoj që fokusi, goditja, targeti, viktima kryesore ka qenë vetë Basha. Edhe pse është përgjegjës se po brenda së liste ka patur njerëz që nuk ka vendosur filtrat e duhur dhe janë infiltruar njerëz të lidhur, të bler që mund të shiten, mund të blien, por pse jo edhe lidhur në të shkuar me lidhje me Gramoz Ruçin dhe ne e dimë se Gramoz Ruçi çfarë përvojson në Shqipëri. Kështu që patjetër është përgjegjësia e tij, por patjetër ai është viktima në këtë rast. Kështu që në këtë plan ishte një hap i parë, jo kredi i mbar për
për aktivitetin e grupit parlamentar Partisë Demokratike. Duke patur parasysh edhe deklaratën e zotit Berisha së fund, çfarë duhet ndryshojë Partia Demokratike, zoti Çollaku, sipas jush? Ne përmendët. Shikoni, unë mendoj që dhe nisëm me zotin Berisha, them që në rast se ka patur, do të është e kuptueshme, në rast se ka patur një analizë perfekte, qartë, një shumë shpejt do vinë zgjedhjet lokale, një ilaç, një kur për çfarë ka ndodhur, pse ka ndodhur dhe si duhet zgjidhur, shëruar situata partidemokratike, është duhet ripar dhe ripar dhe analizuar intervistë të zotit Berisha. Unë mendoj që edhe këtu zotit dhe prapë të citoj zotin Berisha. Por, për fatë të mirë, dëgjova dhe zotin Basha po mbram, që ripërsëriti të njëjtën, pak a shumë të njëjtën krim. Pavarësisht qefndetjeve, me të drejta pa të drejtë, pretendimeve abuzive apo realiste, të çdo kujt që ka patur kontribute dhe ka kontribute në Partinë Demokratike. Kryesore duhet të jetë vija kuqe, duhet të jetë interesi i Partisë Demokratike. Sepse shumë thjesht ta hedhin erë, ta shkatrojmë, por është jashtëzakonisht jetike ta mbrojmë si të tillë. Çdo ambicie personale jona, çdo pretendim i vërtet nuk mundet të korrigjohet, përjetësohet një ditë, në rast se ne sot hedhim në erë Partinë Demokratike. Dhe ka çdo demokrat e kanë dorë ta hedhë në erë Partinë Demokratike. Jo vetëm eksponentët apo ish eksponentët që flasin. Por e kanë ata demokratët që shpresoj të më dëgjojnë, që shajnë një ditë në Facebook me njëri tjetrin, që nuk lënë gjë pa thën disa për Jozefinën, dhe këta Jozefinës për Bashën. E disa kundra këtij, disa kundra atij. Astriti kundra këtij, këta të astritit shojnë astrit. Janë është totalisht e turpshme. Është totalisht çdo demokrat që i lejon vetes të fyej ish zyrtar të PD-s, ish funksionar të PD-s, kryetarin e PD-s aktualisht, është të jetë koshent se po shkatron shtëpinë e tij, po shkatron partinë e tij. Partia Demokratike nuk ka luksin, demokratët tan, militantët tan nuk kanë luksin të ndahen në jetë, në kafe, dhe sidomos në rrjetet sociale si dy skuadra tifoze që duan të azgjesojnë njëra tjetër. Pavarësisht se kush do azgjesojnë njëra tjetër në rast se kjo lojë vazhdon, të gjithë do të jemi të humbur. Prandaj un kam bërë me sa kam mundur, po shërbejte këtu mbase më dëgjojnë njerëzit. Të ndalet ky sulm publik azgjesues kundra njëri tjetrit. Nuk Partia Demokratike ose është e gjithëve ose nuk është e asnjërit. Mos kujton asnjëri që i bëj nder Kreshnikut, se më fali përmenda emrat më parë, por Kreshnikut kundra Blerimit dhe po i bëj nder Blerimit kundra Kreshnikut. Absolutisht kush linçon njëri tjetrin në media, në publik, në rrjetet sociale, pa e konsumuar këtë gjë në strukturat tona, i ka bërë gropën Partisë Demokratike. Dhe unë mendoj që ka një projekt të madh, që ka mbase më shumë se një apo dy vjet, të menduar, mirë menduar, nga Edi Rama dhe kemajorancë për azgjesimin e Partisë Demokratike, jo vetëm mundjen e Partisë Demokratike. Prandaj tash jemi në situatë shumë ngjashme 97-ën. Atëherë u munduan të na zgjesojnë fizikisht, me armë, me dhunë. Sot projekti ka 1-2 vjet që ka filluar dhe projekti është i azgjesimit në të butë Partisë Demokratike. Si, duke rekrutuar brenda saj, duke nxitur sherrët brenda saj, duke bërë diversion brenda saj. Absolutisht, prandaj çdo demokrat duhet të jetë me çdo të drejtën që ka. Dash të mbrojë njërin, dash të mbrojë tjetrin. Por mënyra se si kjo kontradikt, kjo konflikt zhvillohet, është fatali, është ai që Edi Rama ka një dhuratë të pameritur në tavolin. Kjo që bën çdo ditë që sulmoni shani njëri tjetrin, është një dhuratë në tavolin për Edi Ramën. Unë nuk, duke thënë që mos shani njëri tjetrin, mos cenoni njëri tjetrin, personalitetin, mos shpiftin për njëri tjetrin, mos linçoni publikisht njëri tjetrin, nuk them që nuk ka motive për të kritikuar rënd njëri tjetrin. Nuk them se nuk ka motive për të mbajtur përgjegjësitë secili që ka detyruar, por jo publikisht, jo këtë rrahje. Pra në rast se do të ketë një ndeshje në PD, le të jetë një ndeshje vetëm me rregulla. Kurse ndeshja pa rregulla është një rrahje publike që bëhet. Bëhet edhe duke u shar në Facebook, bëhet edhe duke u shar nëpër kafe, bëhet edhe duke refuzuar njërin apo tjetrin, bëhet edhe duke i thënë luli ik. Bëhet edhe duke i thënë që këto filani apo filani të ikin këta ministrat hajdute, kjo filani apo filani pse kritikon. Nuk bëhet Partia Demokratike kështu. Nuk bëhet as duke njitur traktën Lulzim Bashës, luli ik tek në përsëritje të partisë, nuk bëhet as duke nxjerr në Facebook fotografi të Asit Patosit me një hotel, dash duke ngrënë darkë apo dash duke luetur dhe në kazino. Pra, kjo kulturë është mizerabël që po lejojmë të zhvillohet. Dhe në rast se ka njerëz që po ekzekutojnë Partinë Demokratike, janë pikërisht në nivele të dyta, të treta, servilësh apo tifozësh, të papërgjegjshëm,
që ja lejon vetes luksin që kjo betejë të zhvillohet, që duhet mund të jetë betejë brenda partisë, po jo një rrahje kolektive publike e padenj në rrugë. Dhe unë mendoj që në rast se ka njerëz që vërtet e duan Partinë Demokratike, që vërtet u intereson dhe u dhën Partinë Demokratike, edhe si vokacion shpirtëror, po dhe si interes, sepse do ngelemi pa shtëpi të gjithë. Dhe ata që e fitojnë këtë betejë, këtë rrahje, dhe ata që humbasin. Nuk do ketë shtëpi mbrapa. Prandaj duhet shkojmë drejt një momenti të arsyeshëm, i cili prapë referohem liderit historik Sali Berishës, e dha mënyrën se si. Interesin e PD-s të parë. Të gjithë kemi investime në PD, të ruajmë investimin tonë në PD. Patjetër, Partia Demokratike, nga kryetari Basha, strukturat e saj, duhet të hapin rrugën për të rikorrigjuar defektet, për të sankcionuar shmangjen në rregulla, në letra, në shkrim, në statut të këtyre defekteve në të ardhmen dhe absolutisht të gjithë të orientohemi tek ky motiv i madh, tek ky rrezik i madh që kemi, të një projekti politik madhor për zgjasimin e forcës të fundit, të vetme që rrëzoi komunizmin në gjithë Evropën e Lindore, gjithë janë shkatruar, janë zgjasuar. Partia Demokratike është partia e fundit e partive që rrëzuan komunizmin në Evropën e Lindore. Dhe ka një projekt për zgjasimin e saj, politik. Një pluralizëm të natyrës të telekomanduar, gjithë miq, gjithë shok, nuk zihemi, nuk shajmi, rregullojmë punën. Kjo është zgjasimi i antikomunizmit, zgjasimi i të djathtës në Shqipëri. Prandaj rreziku i madh nuk vjen nga brenda, vjen nga jashtë. Por ne nga brenda me këtë verbëri që po e kalojmë këtë proces, po i japim kundërshtarëve dhuratën më të madhe. Prandaj çdo demokrat, ai që secili beson ka unë di që njerëzit nuk shtiren. Kur konfliktojnë, kur shajnë, kur akuzojnë. Nuk shtiren, mbase e ndjejnë, more. Por duhet kuptojnë se kjo është një dëm. Jo thashë është një dëm, dhe kur i vë Lulzim Bashës një tabel të shëmtuar, një trakt atje Luli ik, edhe kur nxjerr në Facebook fotografi të Asil Patosit, pse e pa në një hotel që po hante një darkë apo luante në një majk, nuk e di se çfarë. Apo kur ofendohet një kontribuese Partisë Demokratike si Josefina Topalli, apo dikush tjetër, apo kur fyen deputetët edhe aktual të Partisë Demokratike, pra askush nuk fiton nga kjo betejë. Askush nuk fiton, të gjithë do jemi të humbur. Prandaj është momenti që të mbrojmë paktën shinat e një rivaliteti brenda partisë, brenda rregullave. Sepse kjo do garantoj që shtëpia jonë të ngelet e tillë edhe mbasi brenda shtëpisë të zgjidhet si kujtohet i pari, i dytë, i tretë apo i 15-të. Çollaku, pyetja ime e fundit vjen si drejtues i departamentit të politikës së jashtme Partinë Demokratike, ju dje keni zhvilluar një takim me zotin Pasolli, pra në zoti Basha, ju keni qenë ndërmjet. Pritëm në Selinë e Partisë Demokratike. Si shihni situatën në rajon? Situata në rajon është situatë e ndërlikuar. Në radhë të parë ju them që patëm kënaqësinë të presim në takim zyrtar zonës kryeministën e Kosovës, ministrin e jashtëm zoti Pasolli, që takim shumë miqësor, shumë i hapur, entuziazëm do thoya nga sidomos zoti Pasolli ishte një mund të ishte herë e parë që mbase jo herë e parë që takoja, njëherë, por ju zhvillonim, qosim, që asistojnë një bisedë gjatë me të. Mu duk shumë energjik, me energji pozitive, dhe mendoj që përveç kësaj, pa tjetër situata në rajon është shumë, ende shumë delikate. Duke njësër nga Kosova, pa tjetër që është lajmë i mirë krimi qeveris, është lajmë i mirë Ramush Aradina, kryeministër, por duhet gjithashtu nuk mund të mos theksohet që është një ndër qeverit më të brishta në Kosovë. Fakti që ajo mbahet në këmbë me mbështetjen e listës serbe, dhe kjo jo për paragjykim etnik apo racor, por për faktin se lista serbe praktikisht komandohet, telekomandohet direkt nga Beogradi, unë kam frikë se qeveria dhe aktiviteti i zotit Aradina do të jetë shumë i kushtëzuar, do të ketë përpjekje nga Beogradi për ta kushtëzuar ose pse jo, dhe për ta tentuar për ta rrëzuar në çdo moment kur veprimet e kësaj qeverie të jenë në kundërshtim me projektin e Beogradit. Kështu që në këtë pikpamje është situatë delikate. Do të shpresoj që në atë variant dhe opozita, një opozita fortë, shumë cilësore, tashmë nga LDK-ja, një parti historike, dhe nga Vendosja, një opozita re, energjike dhe interesante, të kuptojë si e tillë dhe të prevalon interesat shtetërore të Kosovës dhe ato kombëtare të shqiptarëve, duke mos e lënë qeverinë e Kosovës peng të çdo lloj aventure apo projekti të Beogradit, pa paragjykuar serbët dhe listën serbe, por në rast se lista serbëshka do të ketë tundimin, dhe ka shumë gjasa të ndodhë kjo, të ndikojë qeverinë e Kosovës apo ta pengojë projektet shumë delikate të qeverisë së Kosovës në influencën e Beogradit, atëherë opozita e Kosovës duhet jetë gatshme të mbështesë Sardinën, sepse duke mbështetur një qeveri dhe stabilitetin e Kosovës, mbështetet interesi i Kosovës, stabiliteti i Ballkanit, patjetër dhe interesi kombëtar i gjithë shqiptarëve.
Për sa I përket situatës tjetër, patjetër në Maqedoni kemi një zhvillim pozitiv. Mbyllja e krizës, çështja e gjuhës, por kjo duhet parë. Nuk duhet të gënjehemi me iluzionet. Patjetër pra ka një vendim qeverisë I cili duhet të kalojë në parlament, duhet parë se si do të kalojë në parlament. Prandaj duhet shumë vëmendje nga faktori shqiptar dhe shumë seriozitet nga Tirana zyrtare për ta kujdesur për raportet me faktorin politik shqiptar Maqedoninë dhe me Maqedoninë si shtet. Patjetër ne kemi mbështetur dhe mbështetëm këtë mandat publikisht propozimin e hershëm në fakt për të riaktivizuar nga qoftë nga zoti Rama, nuk kemi asnjë kompleks për një afrim të integrim ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës, shpolur për një bashkim doganor dhe po është një ide e mirë, e duhur që duhet mbështetur, por kjo nuk mund të ngelet në mënyrë superficiale. Pra hapja një pike doganore në Durrës apo njerëz në veri të Kosovës nuk e zgjidh histori. Duhet angazhim serioz që kjo të mbështetur program që realisht ndarja doganore ndërmjet dy vendeve të bjerë, të ndodhë këtë bashkim. Dhe në këtë pikë pamje ne deklaruam që do ta mbështesim, e kemi mbështetur këtë ide, madje jemi gjeneruesët e parë të kësaj ideje, e mbështesim dhe sot dhe do ta monitorojmë duke e nxitur që ky proces jetë sa më I thellë, sa më serioz dhe sa më I shpejtë në kohë. Në të kundërt kemi premtuar zoti Basha e premtoi zoti Pacolli dhe qeverisë Radinaj mbështetje totale me gjithë kapacitetet e Partisë Demokratike në çdo sfidë të diplomacisë Kosovës, në përpjekje për futjen e adresimin në organizma ndërkombëtar, për njohje, pra në çdo kapacitet jemi të gatshëm pas një lloj dallimi të ofrojmë mbështetje. Partia Demokratike në raport me Kosovën nuk orientohet nga ansit ideologjike apo partijake, kemi bashkëpunuar, jemi të gatshëm bashkëpunojmë me çdo qeveri, me çdo grup politik në interes të Kosovës, sepse situata dhe sfidat që Kosova ka dhe agjenda jonë kombëtare është e përcaktuar nga suksesi I Kosovës, I imponon një qasje ku interesi kombëtar, interesi shtetëror I Kosovës, Kosova, të jetë primari para interesave ansive, politike, apo simpative, politike, apo partijake. Partia Demokratike konfirmon se do të mbështes pas një lloj hezitimi çdo qeveri që do të ketë mbështetjen e popullit të Kosovës dhe do të punojë për interesin më të Kosovës. Çollaku, të falenderoj që kisha sot emisionin KRESHNIK. Faleminderit doni ju, kënaqësi. Të nderuar të shikues, ky ishte KRESHNIK për sot, ishim me KRESHNIK ÇOLLAKUn, I cili në rrëfim pa dorashka na tregoi marrëdhënien e tij brenda Partisë Demokratike, por në fund na bën një rezime edhe rreth situatës në rajon. Bashk, natën e mirë.